Në të gjithë vendin ka nisur përgatitjet për rifillimin e vitit të ri mësimor, i cili do të startojë më 16 shtator. Prindrit, por edhe vetë nxënësit gjatë këtij harku kohor, blejnë tekstet dhe artikujt të ndryshëm shkollor. Sipas të dhënave të Instat, indeksi i librave dhe i mjeteve mësimor kanë shënuar një rritje prej 7.6% gjatë muajit gusht, krahasuar me një vit më parë. Ky fakt pranohet edhe nga vetë tregtarët, që arsyetojnë këtë diferencë me zëvendësimin me produktet më të lira me ato më të shtrenjta. Nga ana tjetër, ka një rënje të dukshme të numrit të nxënësve në raport me subjektet private që operojnë në këtë fushë, të cilat po lulëzojnë si kërpudhat pas shiut. Si përfundim, viti i ri mësimor që është në prag, do t'i kushtojë më shtrenjtë prindërve, duke ndikuar në mënyrë të drejtpërdrejtë në nivelin e jetesës së çdo familje.